Bashkia Kolonj shpallet fituese në thirrjen e programit të strehimit nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë. Ish-kopshti Leckovikut, shumë shpejt një kompleks dinjitos për familjet e pastreha. Referuar PPV-s, nevoja për banim në përgjithësi dhe banesa sociale për grupet në nevojë vijnë si rezultat i kërkesave lokale. Është zgjedhur Leckoviku dhe konkretisht ish-kopshti për strehimin e disa familjeve, të cilat në bazë të gjendjes e njësive ekonomike familjare nuk kanë kushte jetese. Zyra e urbanistikës në bashkinë Kolonjë bën me dije se ky projekt përfshin rikonstruksionin e plotë të godinës. Është bërë një riorganizim i ambienteve për përshtatje apartamenti, rrjeti jashtëm dhe sistemimi i oborit. Në plan është gjithashtu dhe rikonstruksioni plot i dyshemeve dhe veshja me hidroizolim, duke bërë të mundur shmangjen e lagështirës. Në plan është rregullimi i çatisë, ndërsa fasada e jashtme do të bëhet me grafjato. Ajo që kërkon më shumë punë është riorientimi i tualeteve dhe kuzhinave të përshtatura për familje. Kjo banesë sociale ka një sipërfaqe totale 580 metër katror dhe është dykatshe. Do të përbëhet nga 7 apartamente, 1+1, 2+1 dhe 3+1. Nga ana e bashkisë, pritet nisja e punimeve në vjeshtë.